Jam Albani, 35 vjeç. Jam nga Lezha, por jetoj në Itali prej 21 vitesh, Kalabri. Jam i diplomum, agronom, shkollën e mesme. Kam qef mu lidh me i vajzë, të jetë e ndershme, të jetë as e mirë as e keqe, që mos të ketë pretendime, jo lek, jo shpi, jo makinë. Më the thash, që të jetë e kushtume për familje. Unë jam djalë i ndershëm, nuk pi alkool, nuk pi rakinë, nuk pi ven, nuk pi no, gjana tjera, nuk luj bixhoz as skedina. Keq. Qoftë se është një vajzë që don jetën me kalu me i djalë, mirë. Qoftë se s'don, s'ka problem. Me di se kanë ardhë kohë të vështira, si për vajzën edhe për djalin. Mua nuk më intereson a ka leka, s'ka leka, a se pasën, a se varfën, a ka makina, s'ka makina. Mu më intereson thjesht për me jetu me ta, e me kalua jetën të lumtun. Jetoj në Itali bashkë me nanën e me babën, jam në shpi me afit, e keq, qofse do një, qofse është një vajzë të hajrit, për me kalu jetën, jam unë, e të më kontaktojnë në mesazho, në TikTok, ose qofse don numrin tem, ja jap e të shtu. Të njihna përballë, si unë me ata, si ajo me mua. Qofse bim dakord, mirë, qofse s'bim dakord, s'ka problem. Ajo në punë vetë, unë në punë teme. Mirë, shnet, kalofshi mirë.